ka disa njerëz që janë më të predispozuar për të zhvilluar gurë në veshka. Sigurisht, ka disa arsye, po dy janë arsyet madhore. Ose janë faktorët genetik, që zhvillohen gurët në veshka, sepse në shumë familje gurët zhvillohen në një person të caktuar, po dhe para arsit e tij, prindrit, nëna ose babët kanë vujtur nga gurë në veshka dikur në të kaluar. Pra janë faktorët genetik të rëndësishëm, por janë dhe faktorët ambiental. Faktorët ambiental që mund të favorizojnë zhvillimin e gurëve të veshka. Faktorët ambiental kanë të bëjnë me shumë aspekte të jetës së përditshme të një njeriu të zakonshëm. Po faktori më i rëndësishëm për zhvillimin e gurëve në veshka është fakti që njerëzit nuk pinë ujë në masën e dur. Uji është shkaku kryesor. Njerëzit që nuk pinë ujë ose për shkak të rrethanave të jetës tyre nuk marrin sasinë e nevojshme të lëngjeve. Sa duhet të jetë kjo sasi? Sasia duhet të jetë mesatarisht 2 litra deri në 2 litra e gjysmë ujë në ditë duhet të pijë një njeri, në mënyrë që të parandalojë formimin e gurëve në veshka.